si UÇK nuk ishit organizuar. Jo, si grup i armatosur. Me thënë drejtën, na nuk kena pas fare lidhje me Ushtrinë Qeveritare të Kosovës, fillimisht atëre, po nuk është quajtur atëre Ushtria Qeveritare, po ka pas aksionet që u kryshin edhe në Drnis, edhe në Dugaxhin, edhe në Llap. Në veçanti kanë qenë shumë në Llap e Gollak. Edhe tash gjatë aksionet tilla me siguri kanë pas të interesuar me ditë kush është veprimtar. Edhe normal udhëhesi ilegale, sidomos ata të Lëvizjes Popullore të Republikës së Kosovës, e kanë kuptuar që udhëhesi i kësaj është Zahiri. Edhe tash për herë të parë, më kujtohet, në shtëpinë time në Prishtinë, Zahiri tha komu taku me një person që më ka thonë duhet më lidh me të për me bisedu, për me koordinu aksionet. Edhe ka dalë të Varrezat në Dragodan, u kthy, edhe u kthy te une, ka bujt, kena pas di shok atu prezent, edhe na ka tregu qëllimin për çka është. Edhe qëllimi kështë qenë ata që pasi që jem ka shumë grupe në Kosovë, hajde të bëjmë një koordinim, të bëjmë një shtab operativ. Edhe normal Zahiri u pajtu, pasi që kishte shkruar shumë aksione. Unë thash se është ndër figura që nuk ka komandanti i Ushtrisë Qeveritare që ka kthyr më shumë aksione në Kosovë. Edhe është një fakt i pamohshëm. Në atë hierarkinë ushtarake të Ushtrisë Qeveritare të Kosovës, Zahiri është figura qendrore, figura më e lartë që ka ra dëshmor i parë. Pa e lidhë thonë me Adem Jashari se është legjendë e gjallë, është diçka që i kalon ato parametrat që mund matet, edhe flijimi i tij, edhe sakrifica e tij. Po nga komandantët që ra ky i pari me 3 janar 97. Tash si UÇK kur fillut me bisedun me zveti që tash jemi UÇK dhe tash na kena pas kufizimet më njoft me shumë njerëz. Sikur në shumë njerëz që hi bërshim këtë emision nuk po kam dëshirë me përmenam se mund të harroj diku. Pa qëllim. Se secili e ka kontributin e vet te këndit vet, secili përshkruaj te këndit vet. Ka shumë, edhe unë ndjehem keq që nuk muj krejt në një emision me i përfshi se janë shumë. Gjithë ata njerëz që janë edhe gjallë sot, që është e rëndësishme. Më kujtohet kur ka ardhur Zahiri se përveç që ka pas shtëpinë time bazë, që 20 vite, ne s'kena pas nevojë me quajt pseudonim njëri tjetrit. Sot dyqysh unë i them Zahir, që në atë kuptimin s'kam nevojë me i thon komandant, se kam pas shok e vëlla. A ka pas pseudonim? Po ka pas te shokët jo. 99% kanë filluar më njoft. Kanë filluar më njoft. Fillimi jo, e kanë quajt Ismet, sidomos për ata me ato të regjionit kur ka komunikuar. Po më kujtohet një herë kur erdhi Zahiri më tha Isak, është marrë vendim që tash tutje do të quhet Ushtria Qeveritare e Kosovës. Pasi filluan ato aksionet e sinkronizuara. A cili është viti? 94, 95? Besoj që 99% 95. 95. Ato 95 edhe thonë do të quhet Ushtria Qeveritare e Kosovës. Në fakt forme, mu në fakt kur thash po më duket jam animalre. Kur i disha so persona në kyçën, jo krejt, po disha një numër shumë i vogël. Po me të vërtet, nga ato celulat e para u kriju kjo Ushtrisë Qeveritare, e cila është epoka më e ndryshme që duhet nderuar, duhet respektuar, prandaj fal aty në dëshmorëve, invalidëve, veteranëve, gjithë popullit shqiptar, sa të gëzojmë këtë rishje kemi sot. Çfarë dallonte Zahirin nga të tjerët, për shembull, a ka pas nevojë me ju bind apo ti ishe bind atij bashkëpunimit të hershëm me ta si i ri dhe ishe përcaktuar për këtë? A ka qenë bind në bashkëbisedime të tjerët për me ingranu? Çu ju ka shkuar kjo punë? A më shumë i keni bind, a më shumë ju kanë ardhur? Me thon drejtën, me Zahirin ishte lehtë me vepru. Se fjala ti ki shpesh. Çdo gjë që thoshte e realizonte. Ai kur e vendos këtë diçka ai sport tregoj që unë do të jam i pari. Domethënë na tashmi kena bashkangjit. Normal ka pas nevojë, obligim me komuniku me njerëz, për ilegaliteti nuk i ka njohur se ka pasur shumë adhëtar tjerë, kombëtar, po puna ilegale, edhe pse kena pa një farforme dhe ditën e rënjes, një farë gjysmë ilegaliteti. Se na kena dalë në qytete, ka dalë Zahir, ka dalë edhe shok. Planifikimi që u ka ma vonë, po nuk mujtëm me vat, ka pas qëllimin që me ka një legalitet thellë edhe faktikisht me dalë mal edhe me krye punë ashtu siç duhet. A kishi frikë, domethënë, a kishi momente që i thonit njëri tjetrit, "Ej, duhet kalojmë në legalitet më thellë se për Zotin shërbimi serb kanë nga shërbimet më të fuqishme. Na flasim për konspiracione edhe për krejt botën edhe në nivel më të sofistikuar të organizimit të rezistencave, në momentin që është rrit numri, siç është rrit, pastaj ka shku të rrit Ushtria Qeveritare e Kosovës,
Qash ma i madhu konë edhe i numri po që i të bashkëve, i sigurimsave sërbë që pas hapi ju kanë për cilë. Nëse s'gaboj njerën pa të pyet, sa u friksu Zahiri. Tash po du me thoni diçka. Kur njët në sytë e ti nuk u po frikë. Frikë, kështu. Thembra e akilit e Zahiri është ajo që s'ka ditë më friksu. Më friksu. Edhe kështu që nuk u friksu. Tash, e të përmena ato se përveç kësa që shumë e lidhën vërmëtarin e ti adhetare edhe sidomos me luftën. Zahiri ka qenë i bërmosur për vite. Se Zahiri në qysh në familjen e ti, për shembull e ka mujtë me përqilë radio televizionin shqiptar. Dhe pse ka pas luginën, ka pas lartësi bitetare, unë s'ku mujtë me përqilë, a i ka mujtë. A i nuk ka atë radio televizionin shqiptar për ka përqilë që nuk e ka njoft një artist, apo një sportist, janë një politikan, janë një poet. Gjithë i ka njoft, i ka përqilë ato sen. Kështu që edhe vërmëtarin e ti kur ka bo politike, e ka bo me qëllimin që mi organizu sa ma shumë tri. Ka pas shumë aksione humanitare. Zahiri për gjithi, për thëmë, bëdu me thonë që është edhe vërmëtar politik. Edhe ka pas në vizion shumë qartë. A ishte kryetari i partisë parlamentare për Llapa, po? Po i përmeni veç disa funksione, që është e pamushme këtë emision se mu jemi arru. Po. Zahiri ka qenë në Këshillin për pajtime të gjaqe. Ka qenë antar i kryesisë shoqatës Nën Tereza. Nën Tereza. Antar i Këshillit për grumbullimin e tërpërgjithshit. Ka qenë edhe shumë funksione tjera përveç parlamentit e parti parlamentare. Po mbi gjitha, Zahiri ka pas këtu në vazhdimsi. Është interesant për shembull që tha ti në ilegalitet a jena friksu apo pse s'kena punu me ilegalitet thellë. Është interesant që shumica, po vjen shumë ketë, një numër shumë i madh i qytetarëve të regionit ku jetoj, Zahirin apo më thon mu, na kanë menduar se jemi bashkëpunëtorë Serbisë. Pse na kanë po në farë me lëvizjet tona, kanë dyshuar qysh është e mundshme këta po lëvizën edhe pse konkret nuk kishin. Siç ka ndodhur edhe me Adem Jasharin e me të Jasharit e tjerë, po mbi gjitha ndoshta edhe kjo u koni mirë, na ka rujt. Prandaj ka orë kjo dhe kena mendu me kalu një legalitet të thellë, po mbi gjitha takimi i fundit që ka qenë i Zahirit e di që ka qenë biseda me kalu një legalitet të thellë, për shkak se e kuptuam se disa show kanë rënë në burg, dhe ta ishte edhe Najt Hasani, kështu që ka pas takimin me Bislim Zogën, me të vetmin qëllim me koordinu se si do të veprojmë tash e tutje, se na e kuptuam, që është na theke Zahiri, që për shembull në Prekaz atje nuk ishte fshetësi. Ata pjesëtarët apo ushtarët të Shqipërisë Shqiptarë Kosovës, me Adem Jasharin, ata ishin të hapur, ata ishin të automatat të pushin krah në përfshat, s'ka pas mshefje. Domthon ka jetu në për ato male, kanë vendosur me sakrifiku me vdek. Edhe prandaj kena mendu edhe këtë punë që pas atij takimi me mendu që mi bashkangjit një numër shumë më i madh e me kaluar në legalitet të thellë. Ai ka qenë shok, domethën, të quajmë shok i rezistencës me Adrian Krasniqin, me Qerim Kelmendin, me atje me Lah Ibrahimajn, do më thonë, këto në kriju, mas janë bo këto grupet, edhe shtabi operativ. Ka qenë komandant i shtabit operativ, apo? Me thonë drejtën tash është një diçka që unë nuk më i taqmi se si më konë pjesë ati shtabi. Si më konë pjesë ati shtabi. Po një diçka që kom pas rash me pjesë me antarët e ati shtabi, ka qenë figura qendrore. Qëre, Zahiri u konë kër e përshkrujnë ata, dhe më në antarët e shtabit operativ, ka thonë ma kena pas një vetbesim plotaj, se a ishtë dëshmu, ai qëndrimi ti, fjallët e ti, veprat e ti, e bënin atë që me kanë pres edhe i shtabit operativ. Ju flisë ndonjë herë, pikërisht më intereson kjo që jemi të rrit, jemi të baj, kemi njerëz atje, se ishin vu kontaktet, Drenic, Dugaxhin, Kufi, atje.